Uthu dhe thot buke, kombinimi për t'i larguar të gjitha mikroben nga shtëpia juaj. Nëse veç nuk dëshironi të shpenzoni shumë para për pastrues të ndryshëm shtëpijak, atëherë nga tani ju nevojiten vetëm dy produkte për të pastruar të shtëpin, uthula dhe soda e bukës. Këto dy produkte mund të përdore ndarës së bashku ose edhe të përzira me produkte të tjera naturale dhe gjithmonë do të mbeten më njëra më shëndechme dhe më së paku toksike për të pastruar shtëpin. Në këtë video do të gjeni disa arsye se përse duhet të përdoni këto dy produkte për të pastruar shtëpin. Nuk janë toksike, përderi sa shumë produkte komerciale janë të mbushra me kimikate, që e shkaktojnë kancerin, i që regullojnë hormonet e të tjerë, këto dy produkte nuk janë toksike. Uthula i vret mikrobet, një studim ka zbuluar se uthula është po aqë efektive në mos më mirë se sa shumica e produkteve komercial për largim të mikrobeve. Pastrojnë mirë, kombinimi i sodës të bukus dhe uthullës mund të bëjmë rekullinë në tualete në guzhinë. Me shumë lejtësi me këto dy produkte, ju mund t'i pastroni të gjitha si përfaqet e ndyra, janë shumë të lira. Një arsye tjetër se përse mund t'i përdorni këto dy produkte për t'a pastruar shtëpin, është edhe qmimi, ku që të dy produktet njën për qmimin të jetë të lirë. Nëse do një ti informoheni bi video tona më të reja, ne juftojmë të klikoni subscribe dhe të bëj një like në video tona, nëse i keni pëlqyër ato. Falemi ndeje që në ndoqët.